histori timen. Një histori, po mos e tregoje ti historinë. Nuk e kam treguar historinë. Mos e tregoje. Nuk e kam treguar. Jo. Si s'e ke treguar? Nuk e kam treguar historinë. Ti ke thënë, unë kam që kur janë ndërruar jetë im atë, nuk e di ku është varri i tij. Vetëm kaq di publiku. Vetëm kaq di. Po, Se si janë gjërat përpara dhe cila është arsyeja që unë nuk flas me tim atë, publiku nuk e di. As unë s'e di këtë. Dhe as ke për ta ditur. S'më duket fare normale. Një njeri që ka ndjenja, ti mohon babin tënd, sepse ti nuk e kupton. Paske dashuri të madhe për Kesin dhe po na tregon tani ndjenjat e tua të thella. Pse? Ndërhyra unë në mes. Nuk do arrish një herë ta kuptosh pse. Nuk ndihesh kështu të mësimit të thuash një femre që ke për Ti je femër e përkëdhelur, ti je femër e përkëdhelur dhe je po, mësuar ty me çifteve. Më ka përkëdhelur familja ime, prandaj jam e përkëdhelur dhe je mësuar ty me çifteve. Jam mësuar unë pse ku e ke parë të ty me çifteve? Kam lexuar edhe nëpër komente që e ke e ke oh, po traditë punë komentet zemër për ty. Komentet e mia i kam lexuar. Mesazhet që më vijnë mua për ty. I kam lexuar komentet. Historitë janë të shumta. I kam lexuar po, komentet. Kam lexuar dhe për mua, kam lexuar dhe për ty. Për mesazhe për ty. Jo, nuk ndikohesh ti.